Por ndërsa futbolli sjell këtë përplasje nervozizmi me spalve, në Ulqin u mbajt festivali Ballkanik i folklorit, ku promovua bashkëtesa e popujve të Ballkanit dhe u paraqitën vlerat burimore të kulturës ulqinit. Festivali shënoi mbylljen e sezonit turistik në këtë qytet të bukur bregdetar. Korrespondenti i Zërit Amerikës Ali Salaj ka përgatitur kronikën. Në Ulqin u mbajt manifestimi tredjetor kushtuar mbylljes së sezonit turistik punë për rrugët dhe sheshet e Ulqinit para kaluan ansamble të shumta kulturore nga i tërë rajoni. Në manifestimin ashtu quajtur Dulcinium International Festival u paraqiten vlerat burimore të cilat promovojnë ofertën turistike të Ulqinit, por u shfaqen edhe programe të karakterit kulturor dhe artistik të popujve të ndryshëm nga Ballkani. Kryetari i organizatës turistike të Ulqinit, zonja Zana Sarvan, tha se kjo manifestim shënon mbylljen zyrtare të sezonit turistik në komunin e Ulqinit. Për herë të parë në qytetin e Ulqinit organizohet manifestimi Dulcinium International Festival. Do thot me pika shkurta të shpjegoj që qëllimi i organizatës turistike është që në periudhën pas sezonës të mundohet që me aktivitetet të ndryshme të bi folkloret e Ballkanit, por dhe të pjesës e Evropës në qytetin e Ulqinit, që të mbulojmë shprasirën e pas sezonës dhe në anën tjetër që gjithë këto folklore, këto individ, të shfrytëzojmë që në mënyrën sa më dinjitoze në qytetet e tyre, në shtetet e tyre, të tregojnë ato vlerat të cilat i ka qyteti Ulqinit. Pika kulmore këtij manifestimi ka qenë pjesëmarrja e grupeve folklorike nga Ballkani, ku së bashku ofruan koloritin e këngëve dhe vallëve të rajonit. Drejtori i ansamblit Shota nga Prishtina, Shevçet Gjocej, manifestimin e cilësoi si një ngjarje të bukur kulturore. Ne me ansamblin Shota kemi ardhur këtu në Ulqin në aktivitetin e ditës së shegës edhe të edicionit të parë të festivalit ndërkombëtar Dulcinium, i cili mbahet nga organizata turistike Ulqinit me motivacionin e përmbylljes së sezonit turistik. Natyrisht organizata Biznes Klubi Ana e Malit ka organizu ditë në shegës që është po pashtu në kuadër të këti manifestimi edhe ku kem jepuan të ftum gjithashtu me dhanë një program. Edhe natyrisht ardhja jonë të në Ulqin ka koinciduar edhe me një qëllim tonin si ansambël kombëtar i këngëve dhe vallëve, pra sy që ne këtë vit kem kremtuar 50 vjetorin e ansamblit në muajin shtator. Manifestimi kulturor tradicional nxorrin e pavlerat e llojshme kulturore duke promovuar një herësh edhe bashkëjetesën e popujve në Ballkan. Ku kanë marrë pjesë do thot 9 shtete, Shqipëria, nga Shqipëria, Malizi, Maqedonia, Kosova, Bosna Hercegovina, Kroacia, Rumunia, Polonia, do thot kemi arritur për një kohë të shkurtër të kemi pjesëmarrës të gjitha këto grupe dhe do thot kemi arritur që të tregojmë edhe një herë që Ulqini është qytet i kulturës dhe i mikpritjes dhe gjithë ky manifestim në këtë periudhë ka treguar që një vend i vogël ndin të dalloj kulturën nga pjesët e tjera të jetës dhe të tregoj që kultura i bashkon njerëzit. Manifestimin tradicional e organizoi Komuna e Ulqinit me organizatën turistike dhe si një aktivitet kulturor ballkanik, pretendon të shndrohet në një manifestim tradicional. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.